gati isha duke u kthy mbrapsh se ka dalë njoni knej që do në hajt gjallë. Edhe thash, mi pos nuk e shof gjëkundja dhe. Sot kemi dhe një takim të madh për mbyllës në Elbasan. Edhe ju falenderoj shumë që jeni kaq shumë tu se duke ju pa kaq shumë edhe mua më del pak frika. Më del pak frika se ai kur thot do ham, ai ha me gjithmen. Po sot këtu dua t'ju marr pak kohë për të bërë një pasqyrë të çfarë duhet mbajtur parasysh mbi Shqipërinë sot, edhe çfarë kemi të gjitha arsye të besojmë se do të bëjmë në vijim për Shqipërinë nesër. Kështu që shpresoj dhe uroj durimin tuaj, nuk po zgjatem, po hy në temë, duke ju thënë në fillim që ky është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe është e domosdoshme që ne të bëjmë gjitha përpjekjet që çdo shqiptar, çdo shqiptare, çdo prind, çdo gjysh, çdo djalë, vajzë, çdo kush që ka të drejtën e votës, edhe pse akoma mund të jetë ngurrus, edhe pse mund të jetë krejt në anën tjetër, të bindet që në 11 maj duhet të na bashkohet, sepse tani më shumica e shqiptarëve e din shumë mirë se çfarë do të bëjnë në 11 maj, shumica e shqiptarëve e din shumë mirë që vendi po shkon drejt në dur, shumica e shqiptarëve e din shumë mirë që ekonomia po përmirësohet vijimësisht, do të jetë ende më mirë në vitet vijim, shumica e shqiptarëve e din shumë mirë që e gjitha kjo ka ardhur nga mbështetja për Partinë Socialiste dhe të gjitha ato që presim dhe që duam do të vinë duke u mbështetur tek njëri tjetri me Partinë Socialiste. Këtu janë disa dhëna shumë të përmbledhura të ekonomisë, edhe duhet ta filloj nga prodhimi. Prodhimi, sa prodhon një vend? Është një vlerë e matshme. Gjithçka një vend prodhon hyn në prodhimin e përgjithshëm kombëtar, prodhimi i brendshëm bruto që quhet.